Thank you so much, Marta. Dear Miss Arbery Nagevci, dear Mr. Ismet Krasniqi, colleagues, welcome to our virtual event for the handover of the digital tools to the Assembly of Kosovo. It's really a great pleasure to be with you this morning. Today's handover ceremony for the digital tools is organized with the aim to promote digitalization and also thereby facilitate the work of the Assembly. This is also an opportunity to discuss the importance of digital transformation to effectively respond to the COVID-19 crisis through digital service provision, dissemination of life-saving information, and fostering social interactions for the benefit of all. As of today, we know that the COVID-19 crisis has significantly impacted all of our lives and has created serious disruptions to both the public and private sectors throughout the world. Still, despite the hardships and the challenges to respond to the crisis, we've also seen this as a great opportunity for digital transformation. Digital transformation has gone from being an option to becoming a priority, also for us at UNDP. During these past months, digital technologies have actually allowed governments and economies and businesses to avoid a complete standstill. We have witnessed in Kosovo's central institutions that there's also been a use of digital technologies to monitor, anticipate, and to slow down the spread of the disease, as well as to provide education for students who cannot access school and for employees to be able to work from home, just like we're doing. As such, in times of pandemic, we've seen also courageous efforts by the Kosovo's Assembly to continue to exercise its legislative mandate, although under difficult circumstances. We at UNDP Kosovo have been actively engaged in introducing new, better ways of operating and coming up with development solutions in cooperation with our partners and beneficiaries. In response to the pandemic, we have been directly supporting institutions when it comes to their needs to improve communication, information exchange, coordination, and practical interventions. And our focus during these past months has been very much on identifying digital solutions which could best serve institutions in the long run. And this includes means for being able to communicate virtually and to share data and information in the quickest possible way, to monitor and model the spread of the pandemic, and to strengthen the existing IT infrastructure. The UNDP and UNV, as such, UNDP and UNV, through this support to Kosovo institutions with swift and innovative solutions to contain the spread of COVID-19 pandemic project, have contributed to strengthening the digital infrastructure of Kosovo's Assembly. And as you know, we provided video conference systems, Zoom and WebEx room kit, that would ensure secure and reliable video conferences for the Assembly. We hope that these digital tools will also allow the Assembly to hold virtual Assembly sessions, virtual meetings to address emergency issues, and to continue to perform the administrative functions and to ensure that there will be a continuous information flow to the population.
And as we've heard, this support has been made possible through the Multi-Partner Trust Fund, a facility that has been provided for rapid response to COVID pandemic. And this is a joint UN effort. And here we are working particularly together with the UN volunteers. As the pandemic moves to the next stage, and as we're also preparing to respond in longer term, there will be new challenges to address. And we're committed to working together with you in responding to these challenges. I believe that with the right steps and actions, we can actually turn this crisis into an opportunity and to build back better. One of these elements is to strengthen digital infrastructure and create a policy environment that is conducive for digital transformation, but also to support digital literacy as a critical precondition for digital transformation. There's really never been a better moment to narrow or even to close the digital divide. By investing in infrastructure and skills, making institutions and societies more inclusive and resilient, and in restoring public confidence in work of the institutions. So I hope that through this donation of these digital tools, that will allow the Assembly on your digital journey and to strengthen your capacities in these areas. I'd like to thank you for your attention and thank you for being with us today. Thank you, Maria. Tash kënja dash taf toj zëven skretare në kuvendit, zonjen Arbrie Nagafci, për një fjallë rasti. Faleminderit shumë, Marta, e nderuar zonja Asuoko, të nderuar të gjithë pranishëm. Faleminderit për mundësinë që të jemi bashkë në këtë takim virtual edhe të diskutojmë për vazhdimin e ndihmës UNDP-s, UNV-s dhe partnerëve të tjerë ndaj kuvendit të Republikës së Kosovës e nëpërmes nesh edhe polëve të tjera që mund të përfitojnë nga aktivitetet që organizohen këtu. Marta i përmendi në fillim disa nga bashkëpunimet dhe sigurisht se unë shpreh mirënjohjen time edhe falënderimin për bashkëpunimin shumë vjeçar tashmë, mbështetjen që u keni dhënë institucioneve tona dhe secilit prej nesh, dhe jam e gëzuar e mirëpres bashkëpunimet edhe në të ardhmen. Sigurisht se përkraja partnerëve ndërkombëtar për kuvendin e Kosovës ka qenë e pranishme për vitet e tëra, dhe mbështetja në këtë situatë me të cilën po përballet e gjithë bota me pandeminë me COVID-19 është e mirësardhur edhe domethënë se për ne. Një ndër argusit e parë për të ndalë ndihmë institucioneve tona në këtë situatë, sigurisht se është edhe partneri jon, UNDP-ja dhe UNV, dhe ne e mirëpresim edhe shpresojmë që do të na lehtësoj punën tonë në këto rrethana të reja në të cilat po përballemi aktualisht. Sigurisht se funksionimi i institucionit ton, edhe pse ka pas një agjend të ngjeshur edhe gjatë kohës pandemisë, nuk është se ka qenë krejtësisht funksional për shkak të rrethanave të krijuara, edhe për shkak të rrethanave krijuara, do të thonë përjashto faktorët politik, një ndër shkaktorët shumë vendimtar për mbarvajtjen e punës ka qenë edhe përhapja e infeksionit edhe të deputetët edhe të anëtarët e stafit ton, të më thonë administratës kuvendit. Që nga fillimi i pandemisë ka pas kërkesa dhe janë shqiptu mundësi që të zhvillohen takimet online edhe të bëhen në formë virtuale, qoftë përmes platformave të ndryshme të ofruar nga UNDP-ja, por rregulloria punës së kuvendit e përjashton mbajtjen e seancave online, ndryshe prej ndryshimeve që janë bërë në disa parlamente tjera. Në Kosovë akoma rregulloria e përjashton mbajtjen e seancave online, por në anën tjetër takimet e kryesisë dhe mjaft nga komisionet kanë punuar edhe në anë të takimeve virtuale.
Por është evidente se ka pas pengesa në aspektin teknik dhe kjo kohë dhe sidomos në rast të takimeve që është dashur të mbahen me partnerët tanë për shkak se vështirësive që janë shfaqur në përkthim, sepse sado që ka pas qasi, domethënë ka qenë pamundur që të ofrohet përkthimi më një herë për ata që do të mund të kishin pasur nevojë në përkthim. Sido që të jetë, pas parasysh situatën e re në të cilën po ndodhemi edhe ne, sikurse edhe vende tjera, në draft rregulloren e re të kuvendit që është duke u hartuar nga grupi punues, janë të parapara edhe këto ndryshime. Kështu që sigurisht e jemi mirënjohës në kuadër të mbështetjes që keni hapur kuvendin e Kosovës, për zgjidhje të shpejta edhe inovative për të parandaluar për hapjen e pandemisë COVID, pra duke shmangur sa më shumë takimet me pjesëmarrje fizike, e mirëpresim ndihmën që na keni dhënë në këtë drejtim dhe përdorimi 19 licencave të Zoom-it për një vit edhe pajisjeve për transformimin digital, sigurisht se presim që do të kontribuojë në forcimin e infrastrukturës digitale, një sfidë me cilën jemi përballur deri më tani. Natyrisht, duke uru e shpresu që situata me pandemin të zbutet në mbar botën edhe të shkojmë drejt normalizimit, është e pashmangshme ajo që u përmendet edhe më herët, se tashmë jemi në një realitet të ri dhe pa marë parasysh se sa shpejt do të kemi mundësi të rikthehemi takimeve dhe me prezencë fizike, përdorimi i teknologjisë edhe përdorja e mundësive të tjera që i ofron teknologjia tashmë është një realitet i ri edhe i pashmangshëm. Si Republikë e Kosovës, po edhe si institucione, është e rëndësishme të përmendet se nga njëra anë, kjo është një mundësi më shumë edhe për ne dhe në situatën kur një pjesë e madhe e të rinjve tanë, të cilët janë të dëshmuar për kompetencat edhe shkatësitë të tyre në përdorimin e teknologjisë informative, në anën tjetër kjo po bëhet një realitet i ri edhe në institucione, ku çështë e vërteta ka pas edhe vështirësi për arsye nga më të ndryshme, qoftë për shkak të moshës, qoftë për shkak se nuk ka qenë në kulturën tonë të punës që të komunikojmë shumë në këtë formë, po edhe për shkak të pamundësive teknike, qoftë për shkak të vështirësive në sigurimin e pajisjeve që e lehtësojnë këtë proces, qoftë për shkak të rrjetit të dobët të internetit e kështu me radhë. Kështu që unë shpresoj edhe besoj që si kuvend do të kemi tashmë një arsye më shumë për të pas mundësi të rrisim bashkëpunimin tonë me të gjithë partnerët, po edhe në shkëmbim të përvojave e në mbarvajtje të punës së kuvendit, dhe uroj që të kemi mundësi që investime apo mbështetje të tilla të bëhen edhe për institucione tjera, qoftë në fushën e edukimit, qoftë në institucione tjera që lehtësojnë punën edhe ndikojnë drejt për drejt edhe në përmirësimin e jetës së qytetarëve. Pra, fare në fund edhe njëherë, ju falenderoj shumë për mbështetjen edhe mirë presim bashkëpunimin tonë në të ardhmen në sektor, dhe më thonë, nga më të ndryshmit, dhe besojmë shumë që do të kemi mundësi që edhe praktikisht t'i kthejmë në rezultate të punës pajisjet edhe mundësi që janë ofruar në këtë rast. Ju faleminderit gjithë dhe për vëmendje. Faleminderit, zonë sekretare. Me vërtet shmojmë kohën që na keni dedikuar për këtë të takim sot. E di që jeni jashtëzakonisht ngarkuar në kuvend, jeni duke zhvilluar disa procese jashtëzakonisht të vështira, kështu që falënderuese dhe mirënjohëse. Para se të kalojmë ke Vullneti, dëshiroj t'ja jap fjalën edhe sekretarit. Sekretari shqipja dhe unë jemi të thosh një farë treshi e një farë trekantshi që vazhdimisht e kemi mbajtur një lloj komunikimi dhe bashkëpunimi, edhe prandaj sekretar, disa fjallë dhe pre anës të juaj, lutem. Falemdere, Smarta, përshëndetje për që këto, e ndërruar nërkëtare kuvendit dhe tjerë pjesë marës. Du të përshëndetje në fjallës nërkëtarës për bështetën cila vazhëzën në vazhëtëmsi, është arë nga UDP-a për kuvendin e Kosovës. Marta përmendi, më me thonë, në një përgjëtësi e kompetencë, vetëm 50% e saj që interesot UDP-a ka onë për kuvendin e Kosovës, dhe është një listë shumë e gjatë të mbështetjes që kemi realizuar nga MDP-a, dhe këto efektet e këtyre mbështetjeve që kanë ardhur mbrapa kanë një raport të gjithëherë
për çdo aktivitet çka është vërejt diferenca me arritjen me pranimin e ndihmave dhe mbështetjeve që kanë ardhur nga anën e UNDP-s. Mendoj se ky vit ka shënuar një afërsi nga distanca dhe më të madhe me institucione, fal Zoomit, që është arsye një përpjekje kërkesa jona e aprovuar në mënyrë block pass në hamendje me një kohë shumë shkurt dhe ke marrë përgjegjen dhe ke fillu shfrytëzojmë këtë platformë, e cërë një farmlyre e ka rritun në masë të madhe punën, duke fillu nga kryesia e komendit, komisione parlamentare, seancat dëgjimore, me përjashtim, si që thanë, kryetarët të seancës së komendit, e të cilën disa elemente që përprovojmë e regulore në komendit të vendosim, nuk kam mujta bëjtë zbatush me platformën e Zoomit në mbajtën e seancës plenare. Për pajisit që kemi marrë dje, jam falenderues dhe pranimin që ka ndodhur ditën e djeshme. Mund të më thonë se pasi kohë të caktuar në mund të bëjmë një raport të efektit të kësaj mbështetje që ka ardhur Kuvendit në avancimin e punës dhe tjetër ku prezentimin dhe rritjen e transparencës punës së trupave punuese të Kuvendit, qoftë për opinionin e gjerë, po edhe për vetë ndërlidjen e deputetëve nga distanca me partnerët e tjerë. Dua të them në fund që e ndroj mendimin e ndërkryetarit që vazhdoni kështu, në thonë tonë popullore, mos e prishni dorën edhe rritni mundësinë e vazhdimit të mbështetjes. Për vetë faktin se jemi në vitin e nesërm në një projekt të ri për ndryrimin e pajisjeve të IT-së në sallën plenare, jemi të adresuar si kërkesë edhe të partnerët tjerë të kuvendit. Besojmë që duke pas parasysh procedurat e përkurimit që si pajisjeve tonë janë bukur gjata dhe bukur morin shumë kohë, ndoshta ke qenë mirë një takim të radhës virtual që bashkë me partnerë tjerë edhe UNDP-a të shohim një participim të mëshëm në sigurimin e pajisjeve të reja për sallën plenare, e cila është në shfrytëzim si për tash 15 vite. Kështu që po e mbyll fjalën falënderimit për dje, po vazhdojmë vitin tjetër me një mundësi të mbështetjes në sigurimin e pajisjeve për sallën plenare dhe komisionet tjera parlamentare. Faleminderit. Faleminderit, sekretar. Gjithsesi do ta bisedojmë në kuadrë të menaxhmentit të UNDP-s edhe këtë kërkesë që e paraqitet tani, natyrisht do të na duan informata pak më të detajuara, po ajo është një bisedë që mundemi ta bëjmë edhe javën e ardhshme. Tash dëshoj të jap fjalën Vullnetit, i cili do të na tregon pak në mënyrë më praktike se si do të ndihmojnë këto pajisje. Mendoj këto janë ashtu këto pajisje high-tech edhe do thotë ne i dim emrat, çka do thonë, mirë po do shta funksionin e tyre të duhur nuk e kemi as të qartë, kështu që Vullnet një sqarim të lutem prej anës tande si do të ndihmojnë këto pajisje. Po, faleminderit Marta, përshëndetje për të gjithë. Normalisht që pas gjithë këtyre fjalëve dhe falënderimeve për UNDP-n, kaloj këtë pjesë, po para se me fillu duhet me thonë që edhe na kena pas një trekëndsh, mëse Shqipja hini na trekëndshin e parë, më thonë, si Hana... Ashtë të vërtet. Ardioni edhe unë e katër kënd, shko ka? Ju që në gjeni ka. Tretë figura geometrike jemi. Qështu, kjo që në kemi bashkëpunu shumë ngusht, në baza ditore, deri sa është finalizuar gjithë kjo. Arsyeja, pse është doshtë në është që ka shumë me bashkëpunu, është se unë e këmë pasë në një vesh të gatshëm për më ndëgju nevojat edhe këto kërkesat, ndoshta pak ma, ashtu që shta edhe te, pak ma high-tech, edhe nevojat për pajisje pak ma inteligjente për takime virtuale. Pra, me boni hap shumë kualitativ për para, sepse disa improvizime dhe disa gjëra tjera neve që kemi bën ku vend, që dhe tash ku po flasë është një salë e cila e bën një imitim të kësaj pajisjes që na keni dhuru, po vetëm desha ta ceki se kom hasë në një bashkëpunim edhe në një vesh kështu shumë përkrahës nga ana e stafit juaj. Rëndësia e mjeteve digitale e thatë të gjithë ju, është evidente, normalisht edhe globalisht është shumë e rëndësishme
sepse edhe IT-ja edhe digitalizimi i proceseve dhe i punëve ka hyrë në një definitivisht në një trajektore tjetër. Zvoglohet ky digital divide me këto sepse deshtem apo s'deshtem duhet zvoglohet. Nërse sa në përket neve, normalisht që ato 19 akontat e Zoom-it kanë qenë tepër shumë ndihmuese për shkak të shpejtësisë dhe mundësisë përdorimit të menjëhershëm. Ndërsa pajisja të cilën e keni dhuru, kë WebEx Room Kit, është një pajisje e cila është fjala fundit e teknikës sa i përket mbledhjeve, po këtu duhet të ceki edhe nën kryetoria që e përmendi, punën e përkthimit edhe disa gjëra tjera. Ta rekapituloj me një ose dy fjali. Kapërcimi, dhe më thonë, hapi nga përdorimi i menjëhershëm i aplikacioneve për takime online, Zoom, WebEx e tjera, që janë bërë fillim nga marsi e kënej, në institucione, gati gjithkund, sidomos të ne, është po që duhet mi bo edhe një hap. E ajo është se takimet individuale nga shtëpia në institucione si Kuvendi, është po kërkesa e madhe për takime hibride. Në thonë ku disa janë në sal, dërsa tjerët janë në për lokacione tjera. Aty paraqitet ky problemi i përkthimit edhe kret. Nuk është çështë naive, do të thonë kjo puna vetëm me lidhjes në Zoom. Kjo pajisje e bën në mënyrë inteligjente perfekt këtë punë, do të thonë lidhet sistemi i sallës me të gjitha mundësitë teknike të një salle, e cila është digjitale si tani. Mundësitë teknike janë dy që na nevojiten, përkthimi është vital. Në këtë WebEx Room Kit e bën lidhjen me përkthim të sallës në mënyrë shumë të thjesht. Pajisja është shumë mobile, dhe më thonë, nuk është diçka që montohet dikun dhe nuk hiqet kur. Është shumë e përshtatshme për salla deri në 20 veta. Dhe përveç përkthimit e ka edhe një vi, kështu që e jep një mundësi inteligjente për mbajtjen e takimeve, ku pa ndonjë ashtu të themi programim ose diçka tjetër, mund të mundësoj shfaqen në për monitora edhe të përmbajtjes së mbledhjes, dhe më thonë të grafikave të pjesëmarrësve të mbledhjes, por edhe të ndonjë grafike shtesë, dhe më thonë me dy monitora mund i përkro automatikisht dy monitora. Kështu që është një pajisje jashtëzakonisht shumë e përshtatshme për këtë punë, shumë e nevojshme për Kuvendin, edhe unë nga entuziazmi dje, mendova që ta montoj sot edhe ta bëjmë mbledhjen në atë pajisje sot, ku e pa që është e pamundur se nuk të shenë edhe disa licenca, disa gjëra, po do ta bëjmë shumë shpejt. Ku do të vendosë, do ta shohim cila sallë është më e rëndësishme për Kuvend. Edhe një sen tjetër, më thonë, kjo e hap mundësin për mledhje të mirëfillta hibride, dhe në hap neve mundësin prapë për me mendu, me bugjetu vetë edhe me kërku ndim nga partnerët, tash për këtë pjesën hibride të mledhjeve të takimeve online. E ajo është, aty ka shumë hapësira të cilat duhet të mbushën. Një për të remarën sëshmja, nëse te kalohen për këthimi e të gjitha, është një zhvillimi i aplikacioneve të nevojshme, edhe të cilët janë kështu tailored, jo vetëm që mund më marë kështu të gatshme, për mbështetjen e takimeve hibride në kuptimin e do një votimi eventual, shkëmbim informatash e tjera, cila duhet të bët në një mbledhje të mbyllur. Po, më dhënë, kjo pajisja, vetëm se do të nashtoj, edhe këtë do të nahap vizionin më tepër, për do një hap tjetër zhvillimor. Edhe për atë është shumë e rëndësishme. Edhe njëherë, ju falenderoj për vëmendje, në kom një shka tjetër. Unë të falenderoj shumë për spjegimin,
Tash drejt të them edhe unë kam pak më të qartë si funksionon edhe si do të ndihmon kjo në punën e kuvendit. Dëshnja vetëm një koment të shpejt. E di që u pa të bë një pyetje nëse mundet krejt kjo ngjarje të jetë live stream, të transmetohet në mënyrë të drejtë për drejtë. Fatkesisht nuk patë mundësi, mirë po ngjarja është duke e u incizuar, pasaj kur të përfundojmë, do shta një edit të shkurt, edhe pasaj mundemi ta vendojmë në kanalin tonë në YouTube, edhe pasaj ndajmë këtë vegzën edhe me ju. E nderuara zëvendës kryetare, sekretar, Shqipe, Maria, Vullnet, Sihana, Fatmiri, Blerimi, të gjithë, MPTF, ku do, në New York zatën ku jenë. Falemderit shumë për kohën që na e dedikuat sot, për bashkëpunimin e vazhdueshëm, edhe gjithashtu si e Ceko dhe sekretari, shpresoj edhe unë që do të mundemi të gjejmë mundësi për bashkëpunim të vazhdueshëm edhe më tutje. Pre anës time, vetëm bete tu dëshiroj një javë produktive, edhe një vikend të lehtë, kur të vje kohë atje. Faleminderit edhe miru pafshim. Nëse mundem vetëm edhe një minutë? A, po, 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 lirisht, lirisht, më falni. Më falni, se ju mbeta bërqë. Edhe në emën të kryetarës kuvendit, ushtruesës e tyres presidente, zonjës Vjosa Osmani, unë shprej falendrimet edhe mirënjohjen për bashkëpunim deri tashëm, edhe angazhimin tonë që me shiqu, që me i përdor, mënyrë që me pas edhe rezultate konkrete gjithë të pajisje. Sepse pajtua me ato që u tha administrata kuvendës, sekretari, shqipja, gjithë tjetë, po i krym punën e tyre, ndërsa nga ana ime, nga ana kryetores, edhe po besoj shumicës tjerëve që do të kemi mundësi me i përdorë këto pajisje si staf politik, unë premtoj që s'paku nga ana jonë një angazhim në mënyrë që të shohë mundësinë që krejt këto pajisje edhe ndihmë që po na ofrohet të përkthehen në një punë konkrete që ndihmon pastaj edhe në rezultate për mirëqenien e qytetarëve gjithandej. Ju faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit, gjithë të mirë. Anyone else, edhe ndo një fjallë për mbyllë se më falni, se ndoshta unë e unë guta, pa këta përfundoj në gjari. Maria, any last words? Are you happy? Jo, si duket nuk ka. Of course, very happy. Yes. I know. No, no, absolutely. I think we've experienced ourselves, you know, how it is to kind of go digital overnight. You know, we've been working from home ever since March, tried to go back to the office for a few days and then back home again. And we have experienced how kind of a valuable and incredibly useful it is to have these digital tools. I mean, we would not have been able to continue our work if we didn't have these tools. And it's actually incredible to see that, you know, by the end of the year, we've actually done even better than last year in terms of delivering results. So yeah. The digital transformation is possible. And of course we are, you know, grateful that we are able to support the Kosovo Assembly with these tools. And we stand ready to support in any way we can also moving forward, because I think there is a long road of recovery ahead of us, but we can turn it into something even better. So even better, yes, build back better, that's the concept. Thank you, Maria. Atëherë edhe një herë zonjë sekretare, shumë faleminderit për kohën. Sekretar Vullnet, Shqipe, kolegët e mi në UNDP edhe në MPTF, miru pafshim në ngjarjet e radhës. Çdo të mirë. Miru pafshim. Thank you. Bye-bye. Bye.